Drejtoria Arsimit në Ferizaj paradisa ditësh ka nënshkruar marrëveshjen e vazhdimit të punimeve për qerdhen për fëmijë në rrugën Recep Bislimi. Kjo qerdhe pritet të bëhet jetike së shpejti në financim mes Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë e komunës. Drejtori DKA-s Afrim Llabjani ka treguar se pas përfundimit të marrëveshjes paraprake, punimet e kjo qerdhe u ndalën, ndërsa tani me marrëveshjen e re së shpejti do të nisë edhe vazhdimi i punimeve. Në 2021 ka filluar ndërtimi i qerdhës në rrugën Recep Bislimi, një qerdhe e cila ka qenë financuar dhe në fakt është duke vazhduar të financohet nga Ministria e Arsimit, por në bashkëpunim me komunën e Ferizajt, ku një pjesë të shumës së të përgjithshme kemi pasur dhe ne, apo 10% e shumës totale. Pas përfundimeve të punimeve të vrazhda, ka ardhur një moment kur edhe ka skaduar afati i marrëveshjes së mirëkuptimit apo marrëveshjes së memorandumit të cilën ne kemi pasur së bashku me Ministrinë e Arsimit. Dhe pas kërkesave tona të vazhdueshme të cilat i kemi drejtuar në adresën e ministrisë, ditën e premte, do të javës së kaluar, ne kemi pasur një ftesë nga Ministria e Arsimit, ku kemi pasur takimin me ministrën në Nagovci dhe kemi nënshkruar marrëveshjen për të vazhduar punimet në qerdhën në rrugën Recep Bislimi. Kjo është një lajm jashtëzakonisht i mirë për neve dhe por edhe në veçanti për qytetarët e komunës së Ferizajt, sepse e dim që janë kërkesa të vazhdueshme për dërgimin e fëmijëve në qerdhët publike, por mundësi e ofrimit të zhvillimit të hershëm të fëmijërisë për të gjithë fëmijët e komunës së Ferizajt. Shuma për përfundimin e kësaj qerdhe kap shumën e rreth 930.000 eurove, ndërsa kjo qerdhe do të mbledh rreth 220 fëmijë. Në kohë kur është nënshkruar marrëveshja e parë, ka qenë një shumë prej mbi 700 euro të ndarë nga Ministria e Arsimit, por një pjesë nga komuna e Ferizajt, por duke parë parasysh që kemi pasur një inflacion të çmimeve, kemi pasur pastaj një kohë të pandemisë dhe duke pasur sidomos inflacionin, është po e nevojshme që shuma për përfundimin e kësaj qelle të rritet. Dhe nga kërkesat që kemi bërë në Ministrinë e Arsimit, shuma për përfundimin e kësaj qelle është rritur dhe po besojmë që me shumën të cilën tani më kemi në kuadër të marrëveshjes, do të përfundojë të e cila është tani me e nisur në rrugën Recep Bislimi. E mirë është se kjo qerdhe është e planifikuar për 220 nxënës apo 220 fëmijë, të cilët do të mund të akomodohen dhe do të mund të ndjekin edukimin e hershëm, por e mirë është se të gjitha procedurat të cilat janë paraqitur me marrëveshje do të ndiqen nga komuna e Ferizajt, do të thotë është decentralizuar kjo pjesë dhe mbi bazën e kësaj marrëveshje ne së shpejti do të fillojmë procedurat e prokurimit për të shpallur të tërë njerëzit dhe mundësinë që sa më shpejt të përfundojmë në mënyrë që këto para të cilat janë planifikuar për të harxhuar edhe për vitin 2024 dhe 2025 të jenë me kohë, të shpenzohen me kohë dhe qelja të jetë e përfunduar nëse mund të themi edhe para afatit të planifikuar me marrëveshjen, mënyrë që ne shërbimin t'i ofrojmë akoma më shpejt se sa që është menduar të bëhet edhe me marrëveshjen. Investimet për qerdhe nuk mbarojnë këtu pasi së shpejti do të nisin punimet edhe për qerdhe në Dardani.